Insa e dy dashur miq në proces super ekspres. Ja, po ju them dhe juve kronologjin. Pyetit me spec, on blok kampionati, rezultatet e Alesia Bamit dhe Liverpool Manchester City. Ku e fineshin parë zot? Shtëpi. Liverpool shoh shtëpi. E shijove? Po, po, po. Po çfarë do thotë tifozi i Liverpoolit se më shkatrove fare? Jeni të pakt, mezi të kemi ashtu? Ja, me ka, ka. Po jeni klasik, jeni të gjithë me shkollë të lartë, jeni të gjithë me muzikë, jeni të gjithë me piano. Vendi ku mbret sportet dhe muzikë në Liverpooli. Vend me tradit. Pasaj do meni. Pyetje me spec. Qikaveshi. Çdo të thot të triumfosh. Ti e ke dalë banë për njësë. Të triumfosh fjalë shumë e madhe që për mund të them që dedikimi i përditshëm, puna dhe sakrifica e përditshme për të arritur suksesin, të kalosh në dështim pas dështimi pa e humbur entuziazmin, dhe sigurisht që fjala triumf nuk mund ta barazpeshoj me veten, por në qoftë se do të jem një kohë pasi ta kem mbyll karrierën edhe të kem kalu shumë edhe sa vit, edhe shumë vite mbas karrierës, do të doje vetëm diçka që mos gjithmonë mos a kem humbur vetveten. Yldhjaga, pyetje me spec për Yldhjagën. Mall. Po, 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 mbaruan pyetjet me spec për Yldhjagën. Të shtyu drejt gazetarisë sportive. A të du me gjë dhe unë, kështë më gjëra janë shenja, më nësh. Thash, qështë 9 vjeç, ruaja gazetën sportive, prisja rubrikën sportive, prisja gazetën dilë dhe ditë në martë, disa gjëra janë të shkruara. Alesia Bami, më përqo ke përqo. Ku ka më shumë shkuarje? Tek procesi apo ke djelë? Si. Vërni dherë muzika. Shkuarje? Shkuarje, shkuarje. Shkuarje, shkuarje. Ku ka më shumë harmoni, harmoni. Ua shkuarje. Që s'kjo fjallë, more, nga i gjithë. S'ka problem, të të dyja. Shkuarje. Po të e djelë më ka më shumë shkuarje. Redi jubin. Kush është një nga ato, se morëm prëmzimin për pyrën e redit nga jo e mesi dje, një gjujtës encësh, po dje dënimi që ty të ka mahniru, nga bota dhe një nga Shqipëria. Të themi e 2-3? Po për e disa e, më të fëshë. Si pas periudeve, Mihajlovic, para, po themi, para rreth 15-20 vjetësh, Juninho, dhe në dijet, po, i kishe godinë shumë mirë. Qëtë interesant. Pas Mihajlovic do vje Pirlo. Po. Pirlo. Dhe në kohë tani Messi. Tani Messi. Po. Maradona. Dhe jo, ata kanë bërë gole shumë të bukur, po themi. Po flasim për njerës të cilët goditin standarte, po dhe në faulin, që si themi neve, dhe thënë e kishe me një përkindje shumë të madhe, dhe më thënë probabilitet shumë madhe për ta realizuar. Unë bajë mëndë të Mihajlovic në një ndeshje ka shënuar 3 gola në një ndeshje. Dhe e kam parë ndeshje. Nuk shkollaj. Vërtet, është vërtet. E më ratë më dhejmë faktë dhe këta që... Lorenzo Emini. Me vesjen. Sa është koeficienti që ka lidhje me vesjen? Ore, kolare, shkon me kishën në shkurta? Ja, asjerë. Jo. Asjerë. Jo? Unë them që ty të skon. Ta shënoj se kjaroj të përgjitet tua. Meshkuj s'duhet të veshin kurt mishme me në shkurtra njërë. Pa, blerë kolare. Se? Ba. Se? Grupet e pangut veshin. I ka pas vajt. Vajt me të fare këndvestrimi e sikon. Altin Goci, në thua është një futbolist Liverpoolit dhe një këngëtar. Më të famshëm që do ti njëtë. Steven Gerrard. Steven Gerrard. Kone, Liverpooli. Fy dhe jemër këngëtari që do Altin Goci. Sir Paul McCartney. Paul McCartney. Pa tjetër, pa tjetër. Cinematin, është shumë serios e pita për ty, po këshu ka rëndë, se është me kompjuter. Lidhin Tiranën me të djathën dhe Partizanin me të majtën. Ka një lidhje kjo ma, po nga politika? Po Dinamo, ku ke lënë ke LSI-a? Ase LSI-a, s'ka këtë. Dhe për koincidencë, u dekoruan 2-3 lojtarë Dinamos këto ditë, dhe jadha Lirë Meta dekoratat. Po, është e vërtet. Këtë tonë të që ka lidhë dhe Dinamo? Këtë qënë drekë, si mërë dhe lafi, këtë qënë drekë. Dy. Ta një pyta për esin është nga Ila Beleri. O, për esin, nga të musa me spets, jam në dilemë tani. Ajo dikë në Amerikë, ka ishtë din, po nuk e disë... Sa të sanë ato të shpisë, ku morën beshë dhe bësë futboliste. Mami dhe kamerë.
Pati në një kësu të hëngërt. Jo, jo. Ja, që kërë kam qenë e vogël, më kanë mbështetur, dhe më thënë, drejt rrugës time, dhe sot e kësa dite vazhdojnë më mbështesin në shkallët e stadiumit, apo të ku të po ku luaj. O, super, super. Dojë drokitje për prindrit se mbështesin shumë. Esin kam patur fatin ta servis disa herë, dhe më thënë, bashkohet me neve. Më shumë fatë shumë talentuar, shumë e re, sa e si është në i moshë, mund të ndako me, po themi, me... Ja, kjo është goli djeshëm. është lojtare ekipit kombëtar të Shqipërisë. Në atje, dhe lojtare të Vllaznisë. Them drejtën, është një lojtare shumë e mirë, po dhe me marrë shumë të lartë për të përmirësuar. Pra, marrë gjisa i përmirësimit është... Edhe ka dhe një fizik të gjatë, kështë gjatë, ka bërë të shtyllë Po shikoja dhe në stadium, është imponuse në atë me fizikën dhe po. Ishte gjithçka nga bota erë dhe pyve me spec për të kaluar ke on block, kamerati shqiptar me golat e ti që në adhuron. Pasaj bëhu gati e lesja për rezultatet. Ndjekje. Polemika, gola, fitore të ngushta, barazime për mbi të gjitha. Java e 12 soli ndalesën e skuadrave të mëdha të kampionatit. As Partizani, as Kuksi dhe as Tirana nuk arritën të fitonin këtë javë. Në Vlorë, Partizani lëshoi 2 pikë, pak për gabimet e veta, pak për merit të portierit të flamurtarit Moçka dhe pak ndoshta për gabimin e gjyqtarit, që në fund mund të akordonte një penalti të pretenduar nga të kuqt. Në Vlorë, ndeshja përfundoi në barazim 1-1, me dy gola që u shënuan në pjesën e dytë, me Belicën për Partizanin dhe Nebiun për flamurtarin brenda pak minutash. Lerdha ankohet, jo vetëm për gjykimin, por edhe pse skuadra e tij nuk diti të mbyllë ndeshjen. Kur mori avantajin. Skuadra më në formë e kampionatit në këto momente është Laçi, 4 fitore radhazi, 11 gola të shënuar dhe vetëm një i psuar. Këtë javë për ballë tyre, ra Kuksi, që ndalet nga një penalti e Nuaboezes. Vendimi i gjyqtarit ka sillë shumë polemika me Kuksin që nuk e pranoi penaltin për prekje me dorë të Teqes brenda në zonë. Laçi me këto rezultate futet në gar për Kreun, teksa ndodhet vetëm 3 pikë larg Partizanit. Ngeci dhe Tirana që përballë Vllaznisë nuk shkojnë më shumë se një barazim 0-0. Ndeshje dobët e bardhebluve që undalën në shtyllën e ngos. Skuadra matajt nuk arriti të shfrytëzoi mungesat e shkodranve, por ndoshta stadiumi bosh dhe fusha jo në kushtet mira, patën ndikimin e tyre. Ndeshja më e bukur e javës ajo në Ballsh, mes Bylisit dhe Skënderbeut, e përfunduar 3-2 për korçarët me kthime dhe rikthime rezultatesh, me 3 penalti të dhëna dhe të tjera të kërkuara. Skënderbeu mori 3 pikë të harta, duke u larguar më shumë dyshës së fundit në tabelë. Barazimi i fundit ishte ai pa gola i Teutës në Gjirokastër. Nuk arriti skuadra e Shkëmbit të përfitojë nga hapat falës të tjerëve për të ngjitur në renditjen e kampionatit, duke barazuar me luftëtarin 0-0. Kime të rezultatet e lesit lutem? Ja, e mori një direkt. Follow back Instagram, e shkatrun. Po ikmë. Po çfarë po ikmë lën nam aty duke i dhënë gjithë, mos jep follow back. Jo, si kthejmë. Hajde. Atëherë kemi kategorinë superiore. Tirana Vllaznia 0-0, Byli Skënderbeu 2-3, Luftëtari Teuta 0-0, Laçi Kuksi 1-0 dhe Flamurtari Partizani 1-1. Si e gjithë kalojmë tek renditja. Si e thotë. Kemi. Në vend të parë kemi Partizani me 22 pikë, Bylis me 20, Tirana me 19, Laçi me 19, Teuta 18, Kuksi 18, Skënderbeu me 17, Vllaznia 16, Luftëtari 7 dhe Flamurtari 4. Bop. Si zysh, Flamurtari ngelen klasë, moj. Atër, pa më raktil. Kategoria e parë A, Beslidhja dhe Dinamo 4-0, Veleqiku Burrelli 1-1, Tërbuni Shkumbini 1-1, Egnatia dhe Korabi 1-0 dhe Kastrioti Erzeni 2-0. Kalojmë se si janë renditur. Në vend parë është Kastrioti me 18 pikë, Korabi 16, Beslidhja 15, Erzeni 11, Egnatia 11, Veleqiku 10, Tërbuni 10, Shkumbini 9, Burrelli 8 dhe Dinamo 1. Mos e thuj fare Dinamo. Po ishin Juve, ishin i fare. Ecim. Kemi dhe kategorinë e parë B, Devolli dhe Apollonia 1-2. Oriku dhe Shënkolli 1-1, Elbasani Iliria 3-1, Lushnja dhe Turbina 3-1, Pogradeci dhe Besa 3-1. O të kalëm dhe këto si janë renditur, në vënd parë është Lushnja me 18 pik, Pogradeci me 16, Apollonia me 14, Devolli me 13, Oriku 12, Turbina 10, Besa 8, Iliria 8, Shënkolli 7 dhe Elbasani 6.
Është një pyetje më spec për Ildën. Hajde. Ti ke ngelur ndonjëherë? Ama pik direkt. Ah, wow. Si ke ti më spec ne? Dëgjoj, unë jo vetëm se s'kam ngelur, po kam dalë gjashta, kështu që në disiplinë gazetari. Sa bukur, ka dashur i bishkë pesa bash. Ti ke luajtur? Her pas herë ka pasur disa ndryshime, lajme të reja, si diçka po ndryshonte. Sinqerisht është një situatë as pak normale, sepse Kavaja, siç dihet, është një ndje futbolli dhe e di që shumë njerëz atje në momentin që Kavaja apo Besa ishte në momentet e saj më të mira, jetonin gjatë javës vetëm për fundjavën, për ndeshje. Uroj që kjo situatë bi në mendjen e atyre që janë kompetentët e momentit dhe uroj që kjo ndryshoj sa më shpejt, sepse është fatkesi. Po, ndoshta duhet të rikthehet edhe një herë te ai pozicioni që ka qenë. Duke parë që ka dhënë, më vjen spontan i pyetë kështu, do të thëshë ndonjëherë në drejtimin e Besës, rol drejtues ke ky klub që të ka nxjerr? Po edhe si president ndoshta në moment se këtu. E ke një pyetje interesante, por se Leandri. Jo, Andi te Tirana, do të kthehet te Tirana Andi. E ka vendosur. Lutem. Me që edhe Andi është jemi të dy nga Kavaj, do ishte duke qenë se është më afër për fundimit të karrierës. Po ja leje ti hap rrugën, por sa po zgjedh fjalët. Unë mund të them këtë gjë që do të ishte sigurisht do ishte kënaqësi shumë e madhe. Nëse do të bëheshin kushtet e favorshme për këtë gjë, pasi e di dhe jam shumë i sigurt që është kënaqësia e gjithë qytetit Kavajës, sepse siç e thash edhe më lart, ato e ndjejnë futbollin dhe nëse unë do isha ai që do t'ja riktheje këtë gjë, patjetër që do isha shumë i lumtur. Okej. Zonjë skuadër, se Besa është emër i madh në futbollin tonë. Ylli, diskutojm pak bazë vetëm ndeshjen e Kuksit për sa i përket dy episodeve, të faktin që ran sy ishte teqja që i bënte thirrje presidentit të zbriste në fush dhe nga ana tjetër çfarë mendimi ke për deklaratën e Gjicit që thot sa s'ka kthes nuk ka pagesë. Ta bëj kështu me rim. Atëherë për ndeshjen me Lashe Kuksi sigurisht që ka një lëkë qartë sepse vendoset nga një episod i vetëm siç ishte momenti i 11 metrashit. Mbetet për tu diskutuar ai rast, fat që kemi kompetentin Jemini këtu që mund ta zgjidhë gjithçka. Ndërkohë që për çështjen e pagesave, marr shkas edhe nga këtë deklaratë për të kujtuar që përkaluat një moment delikat, janë vetëm 3 klubet kategorisë superiore që janë korrekt me pagesat, ndërkohë që 7 tjerat janë debitorë ndaj gjithë lojtarëve të tjerë. Dhe ky është një problem shumë i madh. Përpara se ata të pretendojnë për rezultatet, duhet të jenë korrekt me pagesa dhe me trajtimin sa më profesional të lojtarëve për të pretenduar diçka pozitive për ecurinë e ekipeve të tyre, sepse futbolli nuk është si të gjithë bizneset e tjera, duhet të bësh të gjitha mirë nga A-ja tek Z-ja. Po kush janë debitorët? Në fund pretendosh për pak fat. Debitorët kush janë? Ose kush janë ata që paguajnë që të marrin investitorët? Pres që protagonistat e gjitha klubeve që kanë probleme, ti deklarojnë problemet e tyre, po ta konfirmoj që është një lajm i saktë. Vetëm 3 klube janë korrekt me pagesat. 7 janë debitorë tek lojtarët. Kush janë korrekt që të marrin vesh? Kush nuk shkon? Kjo do zbulonte diçka tjetër, nuk po ta jap. Po ti gjithë ato dosjet janë këtu. E ruan për te korridori. Mo Viola dhe Ufire, jemi në shpejt se ka ngjarje. Ka qenë një javë çuditshme për sa i përket arbitrimit, sepse ndeshjet kanë pasur disa raste që kanë qenë gjitha prekje topit me dorë. Ndeshjet kanë qenë të arbitruara mirë, por një episod që ka ndodhur ja u ka prishur performancën. Fillojmë me Ballçin. Po, me Ballçin këtu ka pasur disa raste, në fakt është ky rast i parë që ka fituar penallti ekipi Bylis dhe mendoj që është vendimi i saktë. Duhet përmendur që këtu te ky takim ka qenë edhe një arbitër debutues se ka ndeshjen e parë në Super League, kështu që i uroj dhe fat në karrierën e tij, edhe pse ka bërë një gabim. Kush është i emri? Erjon Bastari. Këtu kemi penaltin e fituar nga ekipi i Skënderbeut. Ky është një rast pak i vështirë për tu i vështirë në fush, por me VAR pastaj ndryshon situata. Kjo është penalti në fush 100% dhe jo penalti pastaj me VAR. Po të kishte VAR këtu është. Po do kthej, do jepe faull duke kalimsh pastaj, sepse vërtet ka ndryrë lojtari mbrojtësi i Bylis, por nuk ka asnjë kontakt.
Po nëse ai nuk quhet ndonjë gabim sepse në të tilla raste gjithmonë jepet penalti, domethënë. Po gabimi që ka bërë arbitri debutues në këtë ndeshje ka qenë kjo këtu. Dhe themi që kanë qenë të gjitha rastet që kanë ndodhur këtë javë kanë qenë prekje topit me dorë dhe duhet të tonish pak të pjesë sepse prekja topit me dorë është nga rastet më të vështira në zonë. Jo ky, se ky është rasti lehtë për të identifikuar dhe nuk e kuptoj pse nuk është penalti apo jo, se këtë s'e kam. Është penalti e pa dhënë. Sepse numri lojtari Gripshi, në qoftë se zgjab numri 10, katër herë në dorë. Kërcen si është? Irak, një 2-3 herë në dorë. Jo, njëri ka rënë se po nuk e kuptoi, nuk arrit dot ta kuptoi. E ka thapë se numri se ai një nga. Nuk arrit dot ta kuptoi se si një lojtar, po duket që lojtari i Skënderbeut gabi parë, duket. Po, jo, ai e ka numri 10 e ka vetëm topin. Njeri bie ka e kap Koliçi kur e gjuq ky. Kur e godet ky bie dhe katërt dor. Po mirë, po fillojmë nga kontakti pa. Shumë interesante është për Guinness. Aty smeret vesh kush është portieri, gjithë dhunë me ka dor. Në fakt ai sum sa janë siko pak tani, ç'a ndodh aty? Edhe vërtet, ëh, vërtet. Janë gjithë me dorën lart. Në fakt vetëm portieri se kap. Ajo që po, ajo që ta bie tash, por Gripshi duket që nuk i ka instiktet e mbrojtjes fare, sepse ka hyrë brenda edhe. Nuk ka hyrë to vet. Po ka drejt Redi, aty kanë hyrë 5 veta me dorë sipër. Po nëse lojtari me të kuqe i parë është sulmues në atë rast, kështu që edhe atë se kuptoi dot si ka kërcyer me dorë, po ai do ishte faull për mbrojtjen nëse prektej, po të bësh penallti. Në atë lloj momenti. Mos e ndjesh, luajmë voleybol këta në duke. Kalon ke Partizani. Vetëm penallti pa karton të verdhë, nuk është karton i verdhë. Partizani. Partizani edhe kjo ndeshje, kjo ka qenë arbitruar në mënyrë shumë korrekte deri në këtë minutë, por vetëm në këtë sekondë në shtesë ka pasur një rast që mendoj që arbitri kjo është penallti. Oh. Kjo është pastaj për ta. Do të vari këtu. S'ka nevojë për VAR sepse pavarësisht se arbitri ka pozicionin shumë të keq sepse pengon numri 28 dhe nuk shikon asnjë gjë. Por këtu duhet të ndryndë edhe asistenti mendojun që ta ndihmonte. Se mos sepse është kjo është penallti klasike me dorë. Edhe sulmuesi sepse dora e sulmuesit. Se arbitri nuk duhet i vendosur këtë apo. Ja, ashtu është brapa 28-s nuk ka pa më far. Dora e dora e mbrojtësit këtu shkon me qëllim te topi. Shikoni lëvizjen e dorës. Kjo është penallti. Do të thënë nuk ka asnjë lëvizje simetrike me lëvizjen e trupit dora. Urdhro? Qartë. Po si ri aq statik arbitri atje tani? Pse ri aty edhe nuk e shif ka arbitri po ata të tjerat nuk e shikojnë? Shiko Gzim. Sido që të jetë puna. Po një vit më parë shikonin me Partizanin, këtë vit se shikojnë. Ja ta ja përgjigjen. Edhe pse arbitri është i pozicionuar keq, gabimi është i arbitrit, që nuk ndahet, ai është fajtori. Mund ta kishte ndihmuar asistenti që ta kishte shpëtuar në këtë rast, por për fat keq. Do shpëtonte veten një profesorin. Okej, një penallti e pa dhënë. Urdhro. Kalemte. Ansori mund ta shikonte. Nuk e di. Si ka dhënë se kur shije pami më të gjerë, e shikoi që Ansori e ka pamjen më të pastër në fakt, por më të pastër se profesori. Sokol, ka një, domethënë, asistenti në moment, në atë moment është i fokusuar te pozicioni jashtë loje. Dhe nuk ka shaq kollaj që të kesh syt edhe te sepse i ke je i fokusuar te pozicioni jashtë loje. Duhet ta kesh edhe atje vëmendje. Është shumë drejt. Si çikallëshi lund Turqis nuk do. Këtë radhë do ndodhi shpesh herë që nuk do të shohin arbitrat penalti për Horizon. Kjo është meselia. Gjithë janë këtë sezon. Do ketë shumë raste të tjera që do njëri të ketë para, njëri do të ketë para. Ta pranon çikalleshi këtë përgjigje e ka dhënë më parë. E pranon Gzimit këtë përgjigje? Ose është përgjigje, kjo është konstatim dhe është konstatim i rëndësishme. Unë nuk po shifja fare ekipin për çështje që është mbas të asaj çka po shihni. Mos shikosh një prekje topin në dorë. E kishte pamje më të mirë besoj Ansori për ta akorduar penalti. Për sa i përket pastaj këtu me anë të videos që e shohim tip vari e kemi shumë të kollajtë do të thonë kollajtë aty në lojë. Po ka donë hapi drejt nëse Gzimi eci me rastin e tjetër. Kemi një kurse pastaj polemikat më të mëdha u krijuan te kjo ndeshje dhe kjo që ndeshje e arbitruar dhe me 6 arbitra sepse dije që do ishte një ndeshje e vështirë dhe ashtu dhe tani ky rast është shumë i vështirë për tu. Dhe bëhet shumë i vështirë për një arsye të vetë se nuk kemi pamjen në dur. Po, aty arbitër nga të gjitha anët dhe nuk shohim. Ato tani sa e shikoi mendoi penallti, pastaj kur e shikoi prapë duket se jo penallti, po. Më duket. Mbaroj mendimin. Ja ta mbaroj pastaj çikallesh mund të jap mendimin e vet. Unë mendoj që është penallti sepse topi duket sikur i bie këtu. Do të jo në shpatull. Parë se në një pamje duket sikur i bie në shpatull, por instinktivisht dua të mendoj që edhe mbrojtësi Teqa
po ta shikosh, mbasi i bie topin dorë, mundohet ta largoj dorën. Në fakt që se ai dorën tani e ka edhe për të mbështetur. Edhe një herë dua, dua të shpjegoj diçka sepse kjo është ndryshimet që kanë hyrë si vjet manush. Nëse deri vjet ka qenë që topi binte në dorë me dorë të hapur, qen tok, nuk çe penalti. Po. Tani nga si vjet ajo, nëse topi bie në dorë, edhe pse është dora e hapur në tokë, është penalti. Jo, vetëm si do bëjë kur bie në tokë? Ja ta shpjegoj. Vetëm nëse dora është paralel me trupin, nëse do ishte këtu nuk është. Nëse dora është e hapur, ti zmadhon volumin e trupit. Dhe në këtë rast atë banteshë, po ta shikosh. Po sepse s'ka, nuk ka mundësi dora të rikë. Tani ne ka shumë natyrale. Jo, jo, jo. Kjo ka ndryshuar. Ashtu duket, po duket sikur ka kaqur këtu redi. Si ka dhënë keni një ide me varë shumë rast i vështirë. Lenci e shpjegoi në mënyrë teknike, edhe do e thojë që ne për këto raste kemi në Turqi në kanalin e kanë bërë tip seminari, domethënë, dhe që e tha dhe se këto pozicionet janë shumë të vështira, ka pas gjithmonë debate në lidhje me këto. Në Turqi jepesh penalti kjo? Shiko, unë tashmë që po e shikoj dhe edhe ne nuk po vendosim, po tek video, tek pozicioni i parë, nga pozicioni i kamerës në rastin e parë, duket penalti, por tek sa shikon tani... Ja, këtu, për duar të kësaj. Tek sa shikon tani, të vjen ndryshime, por mund të them edhe këte, por më falë se mund të hyrë dhe teknikisht, po them këte, gjithmonë këtu, është diçka që në qofë se mbrojtë e ka dorën hapë, nuk po e shoh fare rastin, thjesht po them atë teknikisht që anë kanë me atë dy gjore që mund të kemi thënë. Që ju kanë ardhur ajo që cika dhe se ti sot po më frymëzon për shumë pyetje. Në momentin që dora e mbrojtës është hapë, atëherë është penalti. Edhe pse është tokë, okay. Më fal ta mbyll. Atëherë Manush të them. Manush dhe diçka. Atëherë unë edhe në dorë për shkak. Edhe diçka tjetër. Ka dalë kollare poshtë, është motës apo është? Jo, se isha pozicionuar doja të këtu dua edhe diçka tjetër. Je penalti komplet. Dua ti besoj përsëri arbitrin brava portës. Okej, okej. Ai e ka pamjen ideale për të dhënë një vendim dhe mendoj, nuk e kam pyetur sepse mendoj që ai do të qenë edhe iniciatori që ka sepse arbitri është pamja jon. Ne e shikojmë si arbitri. Kurse ai e ka përballë edhe mendoj që ka parë. Tani sot të bie biza të bësh dhe Moviol në Liverpool Manchester. Po, sepse kjo ka qenë java e duarve edhe në Evropë dhe do ta shikojmë edhe të japim tani. Jo, një sekond, ti bëj një pyetje këtij që më frymëzoi. Po president federatë do bësh një herë? Për të kur t'i virata. Mos e lem gjithë lajmë. E shandi njërë. Nuk e njërë. Nuk e kisha. Se kështë në duke. Êshtë andi prapë. Shandi. Mos e bajli andi të duke. Një andi të federatën. Andi e bajli. Jo të besa e alë. Të lutem mos më nxjerr para kohë në pension. Jo, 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 më saka. Kalo të rekë një puli, po para se të shkosh aty. E, të lutem. Ta, që është këtë futbolu? Mendoj si muzikë si simfoni. Mendoj që është momenti më i mirë i Liverpoolit, do të thonë dhe edhe në intervistën e Kloppit, nëse Kloppi është diplomat në përgjigje, thra dhe thatëm që duhet fitojmë patjetër, kupton? Nuk shkoj për asnjë lloj rezultati tjetër përveç se fitores. Dhe duke ndeshje për mua është ndeshje më e bukur e kampionatit. Dhe Redi që i vëmëndësën se është të fullë. Po, folë, folë, ti të gjithë. Dhe një kohë si ishdo me dhenë pati këtë polemikat e... Si s'ka gjithmonë. Si s'ka gjithmonë për penaltit. Por që... Qa të thuash? Qa të thuash? Uli qave ti të kjo ndese? Apo s'pate ndo një emocion, t'ka një emocion. Du të këshim bërë gol DJ sot me Liverpoolin e... Në mund që jam për parë me Liverpoolin. Manush. Kemi raste, sa që... Kjo ka pasur polemikat të shumëta në Angli edhe, dje dhe sot kanë vazhduar. Ma dje për rastin e parë kanë qenë të ndarë, sepse për rastin e parë që do japë për këtë... Kjo është momenti i rastin e parë. Sepse kjo këtu. E preku i pari... Sepse këtu në fillim e prek sulmusi i Manchester City, Silva, Bernardo Silva, dhe pastaj topi shkon të dora. Por parë se shkon të dora e bje dhe të brinjët ati. Brinjët, ta. Tani, por ajo që ndodhi këtu ishte sepse direkt në këta aksion shënon Liverpooli. Dhe këtu polemika ka qenë që pse su ndalua loja për ta parë në varë të pakten, që mos vazhdojnë të aksioni. Por, dhe të gjithë Angli për këta kanë qenë penalti. Por unë duhet të... Ka mendimin ti për këte... Unë mendoj që nuk është penalti. Ma dje edhe arbitri Klatenburg, që tani nuk është një nga arbitra më të mirë në Angli, dhe aji kishtë edhe mendimin që nuk është penalti. Sepse para se të vi topi, për të shkuar të dora, kap të dora Bernardo Silvës dhe lojtari i Liverpoolit, nuk e pret, i shkon papritur, dhe dora është në pozicion simetrik me levizjen e trupit. Yli, ishte?
Ylli ka polemika pafund, po do të ishte vërtet një kalim nga Ferrin Parajs, nëse do të ishte nga një gol i anulluar tek penalti për Manchester City. Kishte një deklaratë sot shefit të arbitrave në Angli që e ngrinte në piedestal VAR-in, na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë thoshte gjatë këtij sezoni sepse Anglia është viti i parë që e përdor VAR-in. Dhe ta kanë edhe kanë atë metrin e tyre, domthonë janë shumë raste preketojnë me dorë apo dhe faulla që ata i kalojnë, domthonë duhet të jetë 100% faull. Ja rastin dy, tashëm dhe rastin dy. Pastaj sportimin e Guardiolas, ë? Për këtë mendoj që Guardiola ka eksagjeruar sepse kjo s'është fare penalti. Kjo nuk është fare penalti, dora pozicion natyral. Sa pojnë do të Guardiolas? Ka rënë Guardiola. Her pas herë rregullon. Jo, kjo edhe me mos ndryshime të rregullores, kjo s'ka qenë as penalti. Sepse dora është në pozicion natyral. Sulmusi ja çon topin. Kishte ta akumulu me Guardiola se po kishte me atë fare. Edhe në fund fare, ajo thank you very much, si thoshte arbitri. Po, ajo ironike. Ajo ishte një ironi, po është mirë kuptueshme sepse luaj vendi pozicioni parë, kupton. Në fund fare. Ndeshje e rëndësishme. Në fund pjesës së tretë do vish tu të bësh vetëm atë fjalinë që kam çfunë. Kë edhe një herë? Atë fjalinë e saj. Shpejt, ku kemi këtu kapitenet e voleybollit? Hajdeni këtu shpejt. Ismail Qemali vjen këtu, është voleybolli, ë, ekipi i voleybollit. Tani, e keni vendosur, e keni ndarë detyrat, kush do flasë, kush do? Po. Profesor, faleminderit që jemi ne prapë. Profesor, ne kemi është kënaqësi që jemi bashkë këtu në këtë panel. Vazhdojmë tek gjithë përfshirja e nxënësve në shkollë dhe këtu duhet të ndaja një koncept. Kur flasim gjithë përfshirje, kemi parasysh në njërin krah masivitetin dhe në anën tjetër cilësinë. Cilësia është e barabartë me elementin talent për të cilën flasim deri tek cikalleshi që folëm pak më përpara dhe të gjithë ata që na përfaqëson dhe deri tek arti që flasim konkretisht. Këtë javë ne jemi duke ndeshur dhe me një fenomen shumë pozitiv. Në 17 gjimnazet e Tiranës po zhvillohen aktivitetet e voleybollit. Më vjen mirë që këtu kemi dy elemente, në një anë ata të cilët janë të përfshirë në ekipet e shkollës, në anën tjetër ata që bëjnë përfshirjen në të gjithë sistemin e edukimit fizik. Është për të vënë në dukje ky pozitivitet që jo vetëm shkollat si Petronini, Ismaili, Qemal Stafa apo Sami Frashi, shkolla që kanë patur elemente vazhdimisht, por shtimi i numrit të ambienteve sportive dhe mbështetja e grupeve të reja të përgatitjes speciale fizike tek ekipet, na ka bërë përshtypje që shkolla që nuk janë shfaqur asnjëherë si Çabej apo Sandër Prosi dhe të tjera, dhe në përrethe shikojmë elemente që dëshmojnë për një të ardhje shumë të suksesshme. Këtu do desha të shikoni dhe të dëgjonit konkretisht vajzët e Ismailit. Për shembull, këtu kemi një vajzë që është marrë me sport. Urdhëro. Përshëndetje, unë jam nxënëse gjimnazit Ismail Qemali, njëkohësisht jam dhe lojtare e ekipit të Tiranës. Është një eksperiencë shumë e bukur të përfaqësosh një gjimnaz aq të madh siç është Ismail Qemali. Këtë eksperiencë do ta doja ta ndaj edhe me tjerët. Ti je sportist, është diçka shumë e bukur dhe jo të gjithë e provojnë. Ka emocione, sfida, po gjithmonë synimi është ecim përpara. Kaloja edhe djalit aty. Çfarë do të thonë të merresh me sport? Dhe do i bëj një thirrje të gjithë moshatarëve tu që të merren akoma më shumë me sport. Po, të gjithë moshatarëve të mi do t'u bëj një thirrje shumë të madhe të merren me sport, se është një gjë shumë e bukur. Kalon në pozitivitet. Kjo është kënaqësi në vete, sigurt ta themi. Okej, dakord, vajza. Voleybolli, pse voleybolli? Në të vërtetë, kur jam marrë me volejboll fillimisht, nuk e kam pasur fare me qef, por mund të them që pas 2-3 seancave stërvitore më hyri në gjak, dhe që pas atyre, domethënë, unë dashuroj. Dhe shkon 2-3 herë, pastaj, të futet në gjak. Pavarësisht se nuk merrem më për shkak të shkollës, sepse kam angazhime më të rëndësishme me shkollën, e dashuroj dhe nuk do ta lë kurrë sportin, sidomos volejbollin. E mirë, tani duhet ta vazhdojmë sportin. Kemi edhe një grup atje profesor që nuk dorë medal, po do i nxjerr pjesën e tretë ato. Dhe ke pjesa këtej. Jam ajo pjesa që i mbështet gjithmonë pasi jam ajo vajza që e kam lënë sportin, por që vazhdoj të merrem akoma. Jam një mbështetëse e madhe. E le apo të la? Jo, e la. Pak pasi kisha shumë angazhime në shkollë, pasi merrem me pjesën e aktiviteteve si sportive dhe shumë gjëra të tjera. Kjo duket që është se ka stof politikane kjo.
Te LSI-a direkt. Jemi shumë krenar për ekipin që kemi, sepse gjithmonë luajnë me gjithë energjin dhe pozitivitetin e tyre dhe në qovë se humbin, kur nuk shkënjen, për vazhdojnë të ecin me forcë për para. Okej, tani jemi mërzitur ti, se bëjësofë nësi të mërzitur. Po ty, kush të styu? Ate, vi se mi e jemi me volejbolin, ka qenë, dhe më thënë, më shumë i bisedë me smish. Për ka dhe histori, se si futesh volejbol. Filonim, luanim, me rethin tim shëqëror. Kuj kështë pinti e? Hajde cikti, goca, hajde cikti. Hajde shpet. Ma trego pak në gjarin, ndërko që vjen goca? Dhe më dhënë, ishte thjesht po shikonim disa video në Instagram dhe i këshin disa video të volejbolisme. Në pas filluam të luanim me shokët e mi, shoqët gjithë në grupë dhe të ekipi shkollës u dha lajmërimi, dhe më thënë, dhe kisha shumë të shqipërinë. Kësu gjendë dhe ekipi, oke. Kjala fëllit për ty. Atëherë, përshëndetje, që e Morlinda Haklaj, jam përfaqësuse ekipit të shkollës, roli im është pasuse. Atëherë, jam marrë me volejbol më para, por përshka këtë angazhimeve të shkollës e kam lënë. Është një sport shumë i bukur dhe... Një të që publicitetin të ne. Po, pjesë të retë. Shihemi pas pak në pjesën e tretë. Faleminderit. Kampaja është pjesë e tretë.